shkruan me robazë. Ndërkohë fushata e Sali Berishës kundër SBA-ve e maskuar pas mungesës së respektimit të statutit nga Lulzim Basha, tani fillon të jap problemet e para. Nëse statuti zbatohet, forumet duhet të përtërihen dhe me që drejtuesit e tyre rrezikohen, ata shkojnë në bashkëngjitjen Berishës. Për çdo parti, ky do të ishte një problem nëse drejtuesit e organizatave partnere të një partie largoheshin nga partia. Por në rastin konkret zbulohet një problem dhe më i madh që ka të bëjë me investimet në organizatat partnere. Në çdo parti, kryetari i forumit rinor apo kryetari i gruas janë personalitete me identitet politik që kur kundërshtojnë kryetarin apo kur vendosin të largohen, krijojnë një frymë të re politike. Ajo që sot po ndodh është edhe më e trishtuar. Në krizën që ka APD dhe në debatin e vonuar të saj për rregullat e lojës, kryetari i forumit rinor së paku duhet të ishte promotori një debati mbi palët që duhet ta bënte të ndjehej i turpëruar Lulzim Basha dhe Sali Berisha. Nëse të gjithë flasim se duhet të dalë një i tretë mbi palët dhe të jap fund demagogjisë anti-amerikane të Berishës, që fshihet pas statutit të nëpërkëmbur për 30 vjet të PD-s, gjithmonë kemi parasysh një të ri që nuk ja dim emrin, por që presim ta mësojmë. Ajo që ndodh sot është më pikëlluese. Drejtues që kanë vegjetuar në PD se Lulzim Basha nuk kanë ndonjë respekt për statutin e partisë, por i mban aty si njerëz lojal, sapo u rrezikohet posti. Vrapojnë tek e shkuara e PD-s, tek figura më e zeze politikës shqiptare, që ka themeluar në këtë vend mungesën e respektit jo vetëm për statutin apo për disidencën në parti, por edhe ndarjen bardhëzi të shoqërisë. Në rastin konkret po vrapojnë drejt një njeriu që është simboli mungesës së perspektivës politike të Shqipërisë, një njeriu që më shumë se kushdo tjetër në këtë vend ron më shumë ideja e fitores se kushdo tjetër. Një parti që do të drejtohet nga Sali Berisha pasi të ndahet nga PD-ja zyrtare e Lulzim Bashës, është një parti që nuk i duhet askujt, më së paku i duhet Berishës. Nëse Sali Berishës i heq Lulzim Bashën si armik, ai kthehet brenda ditës në një mbetje toksike që helmon çdo që ka pranë. Lulzimi i foltores ka shkak Lulzim Bashën dhe pikërisht këto shkeljet e tij në statut, duke mbajtur pas zgjedhje forumet e partisë si rinia apo gruaja. Një Sali Berisha në krye të një partie që nuk ka më punë me Lulzim Bashën, është një politikan që ka armik SBA-t dhe është i destinuar të përballet me gënjeshtrën e tij disa mujore që bën sikur lufton për statutin e Bashës. Zhgënjimi është se të rinjtë që sot duhet të merrnin iniciativën për të ringritur Partinë Demokratike, duke u ngritur mbi Bashën dhe natyrisht duke e përbuzur Sali Berishën, tani ikin se ngelen pa poste tek Basha dhe shkojnë pranë dikujt që u helmon të ardhmen me të shkuarën e tij kriminale. Tmerri i Sali Berishës nuk është as statuti i PD-s, as vula e Lulzim Bashës, as PD-ja zyrtare. Tmerri i Sali Berishës është momenti kur të mbaroj luftën me Bashën, kur të ketë partinë e tij dhe kur pastaj të gjithë ti bëjnë atë pyetjen e pamëshirshme. Po tani çfarë do të bëjmë? Atëherë gjithë ata që vrapuan drejt tij gjoja se u shkul statuti, do të shikojnë se ata nuk kanë bërë betejë për statutin, por betejë për Sali Berishën që ti bëj karshillëk SBA-ve dhe natyrisht do ta braktisin përsëri. Nuk dua të paragjykoj të ardhmen e tyre, por do të jetë shumë vonë që pastaj të shfaqen si një forcë e re mbi palët. Atëherë do të jenë të keq përdorurit e mdhenj nga një njeri që përpiqet t'i përdorë si kamikaz në betejën e tij kundër SBA-ve, duke u maskuar si betejë kundër Bashës, dhe ky është dëshpërimi i madh që ngjall PD-n. Është dëshpërimi kur shikon kush aspiron ta drejtojë, është dëshpërimi ta shikosh ku shkojnë ata që rrezikojnë postet, dhe akoma më shumë është dëshpërim kur shikon se të rinjtë e PD-s janë adhurues të gjës më të vjetër dhe aktualisht mbetjes toksike të historisë së PD-s, që quhet Sali Berisha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.